emrin e tje kemi pasur gjithandej për 3 vite me radhë, bëhet fjalë për Fisnik Sylla. Biznesmeni kosovari cili jeton dhe vepron në Belgjiku bëj famshëm si i dashur i Fjolla Morinës e pastaj këngëtarja na prezantoi si bashkëshort. Kjo romancë nuk zgjati shumë dhe dysha i dhanë fund martesës së tyre të bërë me një ceremoni luksoze në Maldives. Po du mi ju thonën që 3 muaj det jam konën, ase vdek me ase gjatë. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Për momentin jena në pushime verore, por edhe si gjithmonë në angazhimet e bizneseve familjare që i kem, nuk ndalemi asnjëherë. Është e vërtet që i udhëtoj shumë, por nuk udhëtoj domethënë vetëm për pushime, por edhe për angazhimet e mia domethënë për bizneset. Sepse shumë njerëz mendojnë që po bojna vetëm qef, por ne punojmë edhe shumë. Po si që dini edhe ju, ne domethënë kemi bizneset tona familjare me gastronomi dhe hoteleri, por ne gjithmonë jemi të hapur për projekte dhe biznese të reja dhe tani jemi fut edhe në biznesin e patëllshmërisë dhe nuk ndalemi asnjëherë. Po si që kini po dhe jo, do me dhe në lojmet nga për portale, a gjdime dhe ne. Si që kanë cek portale të ajo gjindit me një spital, saktësisht asu nuk e di se ku ndodhët. Ma shumë nuk di dhe zdua di fare për të më shumë. Jo, unë e di vetëm hapjen kur e ka bo, sepse unë ja kom hapa të biznese, për mbylljen nuk di asë një gjë. Unë nuk e ndi vetën as pak i fajshëm, as viktim, sepse kur diçka në baron, dhe me thonë baron dhe nuk ka më këtë mbrapa, si një gotë që thejet nuk në gjitet më. Dhe janë ata shumë të pak njerës që na japin kritika, sepse u vërtetu gjithë gjë, dhe me thonë, një njeri që nuk i funksionon edhe truni mirë, edhe bëna si gjeste, dhe me thonë u vërtetu gjithë shka dhe kam pasë kush është fajtori në këtë rastë. Pishman jam për kohën që e kam qu me disa njerës të shumë të pavlefshëm. Shqyqe, po si mua, si familjes time, si shqyqeris time, do me thonë, natyrisht nuk na vjen mirë me pa dikën në gjendje. Ne i dëshirojmë asaj shumë sukses e një dëshirim sa më të shpejtë. Sepse si familja ime, si rrethë jem i ngushtë, dhe më është që jena gjithë shumë human dhe nuk kena qep me pa asë kënë keqë. Juve të masaj, po unë nuk i uroj asë kujtë fatë keqë ose diçka njetë dhe kursësi nuk i kisha uru këtë fatë në atë gjendje që gjendet aja për momentin. Unë s'kom asë një loj kontakti me të dhe nuk komunikojmë më shumë se një vit, shtu që nuk kam pasur si të ndimoj.
as pak, as 0.1% nuk ka diçka të vërtet në ato shpifje, gjona që flet ajo. Si për mu, si për disa shok të mi, që janë biznesmen, këngëtar, dhe nuk ka as një send vërtet atë hiç. Gjitha janë shpifje të saj, dhe më anë keni pa dhe ju videot vetë se në qëfar gjendje ka qenë ajo, kështu që gjithë shka o vërtetu dhe nuk ka as pak as gjatë vërtet. Ju urojt gjithve një verë të këndshme dhe sa më të bukur dhe sa më shumë paqe dhe harmoninë këtë jetë. Ju urojt Zotit gjithve.